Përshëndetje dhe mirëserës në salonin tonë. Sot kemi një temë shumë interesante që do flasim rreth markës së njohur amerikane Andis, një markë që ka 104 vjet në treg dhe ka prodhuar makinat më cilësore për berberat në mbar botën. Makinat e Andis janë makina shumë të fuqishme me te çeliku që nuk nxehen kollaj dhe nuk konsumohen shpejt. Makina me 9000 SPM shumë të forta dhe që bëjnë diferencën me njëherë nga makinat e tjera. Klienti e vere direkt, më shumë klient, më shumë fitim. Makina që po shikoni është GTX Exo 2, një nga trimerat më të fortë e rënditur e para në botë. Është me 7200 RPM dhe është një makinë shumë e fortë. Llogariteni, domethënë, këto janë makina që janë prodhuar për flok afrikan ose për flokët e afroamerikanëve që janë në Amerikë, të cilët kanë shumë vështirësi për të prerë dhe kjo i ka rezistuar kohës dhe është një nga makinat më cilësore që Andis ka prodhuar. Është shumë praktike dhe shumë e fuqishme. Fizimet tehur është ekspozuar për të patur një shikueshmëri sa më të mirë për vizime dhe kjo është një nga makinat që ne disponojmë në dyqanin tonë. Shikoni, e vogël, praktike edhe e lehtë në dorë. Andis GTX Exo Trimmer, një nga trimerat që i ka rezistuar kohës dhe më të fuqishmit sot për sot në mbar botën, është një nga trimerat që është shumë i mirë për vizime dhe për të pastruar flokun e ashpër që kanë afroamerikanët, pra llogariteni, nëse pastron ato flok në flokun ton, që është pak më i butë, nuk do ketë asnjë lloj problemi. Është një makinë shumë praktike, është e lehtë në dorë, fikat i ka titani dhe është shumë e mirë për vizime dhe për pastrim si të mjekrës apo dhe të flokut. Ti me karikus statik. Për mendimin tim është një makinë që çdo berberja vlen ta ketë në koleksionin e vet. Seti i mrekullueshëm i Andis Phenom, shikoni sa të bukura janë. Kjo është kliperi Andis me 7000 RPM. Pllakat e fikave ka super të mira për fade, leva me kërcitje, me karikus statik. Është një makinë që makinat të tjera si DSP, VGR i kanë kopjuar, si të thuash, dhe janë makina që janë origjinale në llojin e tyre. Dizajni e tyre origjinal që është kopjuar nga disa lloje markash, por precizioni i fikave dhe fuqia e saj nuk mund të krahasohet me markat e tjera. Ky është seti më i mirë për momentin dhe është një set që duhet ta ketë çdo berber në koleksionin e tij. Vjen me ngjyrën gold dhe të zezë, 7000 RPM kliperi dhe trimeri 7200 RPM. Andis Envy 2 edicioni premier me 6700 RPM ka fika qeramik dhe fikën tjetër me 22 dhëmbza çelik që nuk ndryshket. Është një nga makinat më të forta sot për sot dhe një makinë mjaft praktike dhe mjaft e mirë për të prerë flok. Siç e shikoni, ka një finish prej ngjyrës gold, është shumë i bukur. Fikat e qeramikës e bëjnë që mos të ketë shumë zhurmë, por edhe për njerëzit që mund të kenë alergji. Fikat metalike është një nga makinat që tepër të veçanta që ka krijuar Andis këto 10 vitet e fundit. Andis Revit, një nga makinat më të veçanta të Andisit, kjo për shkak sepse koka që ka i hiqet. Mund t'i vendosni një kokë tjetër. Dhe ka një dizajn ergonomik, finishi është ngjyrë e bardhë me gominë në mes për sa më shumë kontroll në qetje. Ka leven pa kërcitje, gjë që e bën që dhëmbëzat të çoni aty ku dëshironi ju. Dhe është një nga makinat që punojnë 2 orë pa ndalim. Makinë shumë cilësore dhe një nga më të kërkuar të Andis. Si shikoni, dizajn ergonomik, e lehtë në dorë, për një qetje sa më perfekte dhe punë sa më të mirë. Bespoke Trimmer, precizion në çdo detaj. Bespoke Trimmer është projektuar për berber profesionist
dhe për ata që kërkojnë perfekcion në çdo prerje. Motor i fuqishëm dhe i qëndrueshëm, punon pa ndërprerje dhe pa humbje force, ideal për përdorim intensiv në sallon. Tehe të prehta që sigurojnë prerje të saktë dhe të pastër, pa irritim të lëkurës. Precizion maksimal, perfekt për konture, fade dhe detaje fine. Bateri me jetëgjatësi të lartë, përdorimi i gjatë me një karikim të vetëm. Dizajn ergonomik i lehtë në dorë për kontroll dhe komoditet gjatë punës. Zgjedhje ideale për përbërje që duan nivel tjetër cilësie. Vjen me karikus wireless, shikoni, dizajni është tjetër nivel nga trimerat e tjerë. Nëse do një trimmer të bukur por edhe të fortë njëkohësisht, bespoke trimmer është zgjedhja e duhur për ju. Resurge Shaver nga Andis. Shikoni se çfarë dizajni ergonomik dhe shumë të bukur, preciz, të lehtë në dorë ka. Teknologji me folë të dyfisht, kap dhe preqime deri në nivelin më të ulët për një finish perfekt. Motor i fuqishëm dhe i qetë, punon me efikasitet të lartë pa zhurmë të tepër. Shikoni se çfarë zhurmë ka. Vjen me 3 koka, një kokë prerës në mes dhe 2. Është me sistem që kyçet, dhe ma 5 sekonda, dhe në drita dhe nuk përdoret. Është një nga pak makina qetëse që e kam këtë, sistemin e kyçjes. Besoj se duhet ta kenë gjitha, për mendimin tim, është një gjë që tregon veçantinë tek Andis. Kapaku mund hiqet patjetër, nuk bëhet shumë. Bateria fatgjatë, ideale për përdorim të gjatë pa ndërprerje, dizajn kompakt elegant, lehtësi në përdorim dhe transport. Andis Resurge Shaver. Andis Slimline. Andis Slimline është nga trimerat më të preferuar nga bërberët profesionistë për shkak të saktësisë së performancës së tij të lartë dhe saktësisë për konture perfekte dhe detaje fine. Tehet i ka T-blade prej qeliku inox, motor i fuqishëm rotativ performancë konstante për çdo stil prerje, bateri lithium-ion deri në 2 orë përdorim me një karikim të vetëm, peshë lehtë dhe ergonomike, kontrolli është maksimal. Zero gap, perfekt për linja shumë të prehta dhe detaje profesioniste. Zgjedhja perfekte për outline, për mjekër dhe dizajne kreative. Është shumë e vogël, por më besoni që është shumë e fuqishme dhe shumë e lehtë në dorë, prandaj kjo e bën të preferuar nga gjithë trimerat që ka Andis. Të gjitha makinat vijnë me kyçje, edhe kjo, patjetër, me karikus statik, dhe më besoni që është një trimmer që hyn shpreha i vogël, por punën e bën të madhe. Këto ishin disa nga modelet që ne disponojmë në dyqanin tonë Berber, prandaj të gjithë të interesuarit mund ta kontaktoni në numrin tonë të telefonit ose në rrjetet tona sociale. Gjithashtu mund na gjeni edhe fizikisht, ndodhemi në rrugën Vaçezela, mbrapa qendrës Klop. Ju faleminderit që ndoqët këtë video, nga unë, mirupafshim.